Jimmy na Delogun 3 të get e dhe kip. I'm getting cold. Tek dialogu 2 e pam I'm getting a cold. Dhe tham që ku ka e përpara do përqendrohemi te sëmundja. Pra I'm getting a cold, po ftohem, do të thonë po filloj të sëmurem. Këtu e kemi pa e. Me dhe qëtë se kemi pa e, që do të thotë? Është dera hapur, po filloj të kem ftohtë. Pra, I'm getting a cold, po filloj të ftohem, të më thënë po sëmurem. I'm getting cold, pa e, po filloj të kem ftohtë. Mbyll pak derën, dhe mbyll pak dritaren. Pra, procesi gjithmonë i fillimit, por pa e nuk është sëmundje. Yes, it's getting rather chilly, po po bëhet goxha ftohtë. Chili është njësoj që të thuash very cold, ose paka shumë ajo që themi në Shqip të ngjethet mishi. Rather është njësoj me quite, e keni, ja ku keni dhe të fjallë të reja, rather goxha. Quite chili, rather chili është e një gjë. Here, where this? Ne kemi thënë, që në nivelin një, kemi përsëritur madje disa herë, here you are, there you are, urdhro, ja ku e ke. Shkurtimi here you are, është vetëm kjo here që shikoni këtu, here, where this? Në informale si qemi na, ose ja, vishe këta. Where this? Vishe këta. Oh, thanks. You keep telling me to wear warm clothes, but I never do. Ti më thua vazhdimisht. Fjalla vazhdimisht është keep, në rastin konkret, sepse të regon procesin e përsëritjes. Më thua vazhdimisht të vesh rrobat të trasha. Themi warm clothes, që për fjallë roba të ngrota, përdoret edhe thick clothes, për kryesisht ishtë më tepër warm. Por unë nuk i vesh asnjëherë, asnjëherë nuk e bëj një gjë të tillë. Pra, to wear, folja wear, nuk përsëritet sigurisht folja e plot, por zvendësohet në gjysmëdim si a do. So, you'll take my advice in the future. E kemi përmendur diku në mosgabim më parë që për të thënë dëgjoj këshillën, marr këshillën është gjithmonë take. Pra do e kesh parasysh ose do e dëgjosh këshillën time në të ardhmen. Këtu është një formë informale, you'll take, sepse ndoshta do ishte will you take my advice in the future? Duke përmendur këtë lloj forme është paksa më i sigurt që përgjigjja do jetë po. You'll take my advice in the future, so kështu që. I guess so, them se, po. Jo, I guess yes, por I guess so. Fjallë të reja të dialogut. Kemi fillimisht goxha, rather, ose rather. Njësoj si quite, kemi thënë që shkuet që i te. Shumë ftohtë, themi chili, ose të ngjethet mishi. Vesh për robat, wear, ose wear. Ngrohtë, themi warm, ose warm. Rroba, clothes, ose clothes, në që britani më amerikane me o dhe me një lëtë dobet. Këshill, advice. Kënë kujdes, në emër është advice, në të sa si folje do shkruaj me së dhe do shqiptoj me zë advice, këshilloj, në të sa këshill si emër është advice. Future është e ardhme, ose future, dhe them se guess, ose hambensoj. Ok, në fund tek dialogu nga Shqipja në anglisht. Po më hyni ftohti. I'm getting cold. Po, po ftohet goxha. Yes, it's getting rather chilly. Mere, vishe këta. Here, wear this. Oh, faleminderit. Ngele duke më thënë të vishem trash, por nuk vishem kur. Oh, thanks. You keep telling me to wear warm clothes, but I never do. Pra, do zvëndëson wear. Pra, do të ndjekësh këshillën time në të ardhmen. So, you will take my advice in the future? Them se po, I guess so. Ok, përsëriteni dhe njërë dialogun, duke munduar që t'jepni ju tani fjalit të kalimin të bëni nga Shqipja në anglisht.